Për Elisa Nuhiun, shtatori i këtij viti do të jetë me grimca kujtimesh, pak për entuziazmin shkollore, pak për mungesën e librave. Sikurse shumë fëmijë, historia saj do të ketë një narracion të veçantë. Dita e parë e shkollës për të megjithatë është pa shumë libra dhe në një rrugë të panjohur. Unë jam Elisa Nuhiu, e filloj klasën e parë, jam e dëshpëruar pse nuk i kanë të gjitha librat. Jemi të zgjënjur për shkak mos furnizimit me tekste shkollore, që qeveria Serbisë ka për detyrë dhe obligim për të furnizuar me tekste shkollore. Nisma e të rinjve për të drejtat e njeriut me Selina Beograd ka reaguar ditën e parë të vitit shkollor dhe ka kërkuar nga Ministria e Arsimit të Serbisë të mos diskriminoj shqiptarët. Nxënësit shqiptar pothuaj se nuk kanë tekste shkollore. Shqiptarët e rinj në këto komuna në jug të Serbisë janë viktima të diskriminimit sistematik për shkak të mos ekzistimit të librave në gjuhën shqipe, thuhet në reagimin e organizatës. Ministria e Arsimit dhuron çdo vit libra falas për nxënësit e shkollës fillore, por për shqiptarët, për shkak të mos pajtimeve politike, nuk ka se çfarë të dhuroj pasi librat nuk janë aprovuar ndonjëherë. Qeveria e Shqipërisë dhe ajo serbe kanë rënë dakord për abetaren shqip me shumë probleme, kurse librat nga Kosova janë të ndaluara, qofshin ato dhe në gjuhë të huaja. Nuk do të mund t'ja filloj me këta tekste mësimore, për çfarë se qeveria ka siguruar vetëm se 40% të tekste mësimore. Edhe besojmë se në të ardhmen sigurisht se do të marrim përgjigje nga qeveria e Republikës Serbisë. Në të gjitha shkollat nuk është bërë shpërndarja e teksteve të nevojshme mësimore për klasën e parë, edhe pse qeveria e Serbisë është e obliguar sipas dispozitave ligjore të bëjë shpërndarje e këtyre teksteve mësimore. Ne si komunë e Preshevës jemi në këtë drejtim të diskriminuar sa i përket çështjes së furnizimit me tekste mësimore për nxënësit e klasës së parë. 11.000 nxënësit shqiptar në luginën e Preshevës ndjekin ende rrugën e shkronjave me formula politike. Idro Seferi, Top Channel, Beograd.